1500 tituj të rinj librash me shtyre letërsi shqipe dhe huaj, botime historike, studimore, publicistike, enciklopedi, letërsi për fëmijë e fjalore. U bën pjesë e panajirit kombëtar të librit në Fier, e cili çeli edicionin e 9. Panajiri kombëtar i librit në Fier asnjëherë nuk ka qenë thjesht dhe vetëm një hapësirë ekspozuese për librin. Ky panajir është konsideruar si një manifestim i forcës së librit dhe i fuqisë së mendimit. Besojmë se nëpërmjet këtij panajiri dhe aktiviteteve të shumta brenda tij, ne kemi arritur të ndërgjegjësojmë të rinjt të lexojnë. Botuesi dhe shkrimtari Fatmir Tuçi apeloi nevojën për të shtuar politikat mbështetëse institucionale për librin, duke dhënë mesazhin dhe për të rinjt që të jenë më afër librit. Ky panajir është edhe një thirrje për shkak të mbështetjeve siç e theksova, jo aq sa duhet, që librin fizikisht, mjetin e pazëvendësueshëm të dijes, ta kenë pranë tyre të gjithë shqiptarët, por në radhë parë brezat e ri, të cilët duket janë pak më larg sot nga libri. Për 4 ditë me radhë, botues dhe shkrimtar vendas e ndërkombëtar, por edhe nga trevat e tjera shqiptare si Kosova dhe Maqedonia e Veriut, sjellin në këtë panajir botime nga më të larmishmet. Panajiri i librit vitin e ardhshëm shënon 10 vjetorin e tij, ndërsa është menduar një gamë gjëra aktivitetesh dhe praninë më shumë botuesve.